Sipas statistikave, storyt në Instagram ka një numër më të madh shikimesh dhe impresionesh se postimet në profil. Kjo do të thotë se duhet kujdesemi që storyt tona të jenë perfekte që të tërheqin më shumë followers në profil. Një ndër aplikacionet që na lejon të kryejm story fantastik është Unfold. Me këtë app, ne mund të bashkojmë video dhe foto në kolazhe të ndryshme dhe t'i editojmë ashtu siç ne preferojmë. Mund të shtojmë tekste, mund të ndrojmë backgroundin e kolazhit, ngjyrën e më shumë më tepër. Aplikacioni ka kolazhe të gatshme të cilat disa janë falas dhe disa me çmim fare të ulët. Çdo foto përpunohet në formatin e storyt, kështu që nuk duhet të shqetësoni në momentin kur i bëjmë upload në Instagram. Unfold mund të shikoni në Google Play dhe në App Store dhe është papagesë.